Klasë 7, jemi lënë matematikës me temë ushtrime për probabiliteti. Nisim nga formula kryesore e probabilitetit për a e barabart me na, a përmbi në h. Te ushtrimi 2 faqa 213, kemi hedhje në zarit. Sa është probabiliteti që të bjerë numër 6? Është 1 i 6-ta, sepse vetëm njëri numër është 6. Sa është probabiliteti që të bjerë numër qift? Numërojmë, sa numra kemi qift? 2, 4, 6, janë 3 numra. Pra 3 të 6-at ose 1 e 2-ta. Që të jetë një numër më i vogël se 5, sa numra kemi më të vegjër se 5? 1, 2, 3, 4. Pra 4 të 6-at ose 2 të 3-at. Një numër më të madh se 6, a kemi numër më të madh se 6 në hedhjen e zarit? Sigurisht jo, 0 të 6-at ose 0. Një numër më i madh se 0, a kemi numër më të ndëjë se 0? Po, ja, nga 1-shi deri të 6-at, 6 të 6-at ose 1. Vazhdojmë me ushtrimin 5, faqa 214. Shkronjat e fjalës probabiliteti në letra të ndara. Pasi i përzgjedhim mirë, zgjedhim rastësisht njërën prej tyre. Sa është probabiliteti që shkronja e zgjedhur të jetë shkronja T? Sa T kemi tek shkronjat e fjalës probabiliteti? Kemi 2. 2 të 12 ose 1 i 6, sepse gjithsej janë 12 shkronja. Sa është probabiliteti që lloj shkronja B është 2 të 12, pra nga 12 shkronja që janë gjithsej, 2 prej tyre janë shkronjat B. 1 e 6 e thjeshtuar. Që të jetë një zanore, 5 të 12, pra nga 12 shkronja janë gjithsej, 5 prej tyre janë zanore. Vazhdojmë me ushtrimin 11, faqa 215. Kemi një çantë dhe brenda në të ndodhen 6 topa. Probabiliteti për të zgjedhur një top të kujt nga çanta është 0/5. Heqim nga çanta një top të kuq dhe do të gjejmë probabilitetin e topave të kuq që mbeten brenda në çantë. Atëherë, nisim nga formula kryesore e probabilitetit të ngjarjes. Po a e barabart me në a përmbi në h e barabart me, nisim nga probabiliteti topave të kuq, 0/5 e barabart me në a përmbi 6 topa që janë gjithsej, 0/5 e 6 barabart me 3 topa, pra kemi 3 topa të kuq. Por nëse heqim njërin prej tyre, sa do tjetë për probabilitet? Nga 3 që ishin, heqim një mbeten 2 topa të kuq, dhe probabiliteti i ngjarjes do tjetë 2 të 6-at ose 1 e 3-ta. Për detysh, jetë do keni ushtrimin 12, faqa 215. Punë të mbarë.